Qytetarët korçar i kanë dhënë lamtumirën e fundit, artistit të popullit Pandira Idhi, një ndër figurave më të spikatura të skenës dhe ekranit shqiptar. Arkivoli me trupin e tij pasi ka dalë nga shtëpia i shoqëruar nga familjar, miq të Shamirës të Artit, qytetar të Korçës, është vendosur në hollin e teatrit Andon Zako Çajupi. Pran trupit të aktorit Pandira Idhi, kanë bërë homazhe qytetarë të thjeshtë dhe artist korçar, ata që e patën atë 35 vjet tresht, partner, mik dhe mësues. Nuk kanë marrë pjesë në këtë ceremoni artistët miq të tij nga Tirana. Dhimbje dhe lot për njeriu që për vite me radhë krijoi një mori personazhesh në teatrin dhe kineman shqiptare. Më pas, arkivoli me trupin e Raidhit është shoqëruar për në varrezat e qytetit ku është shkryer ceremonia kishtare. Ndërkohë, telegramet e ngushëllimit të presidentit Mejdani, kryeministrit Majko dhe ministrit të kulturës Edi Rama i kanë dhënë lamtomirën e fundit artistit të popullit Pandi Raidhit.